është kampione e shumë fesht, por çdo ditë e nis me fitness. Geta Beqa, kampionja e botës në wellness fitness, e shpallur në vitin 2017, nuk ka të ndalur. Së fundmi ajo mori pjesë në garat Elite Pro Diamond Cup Madrid, duke përfaqësuar Kosovën në një shtet që nuk e njeh pavarësinë e saj, në Spanjë. Por Geta Beqa mposhti edhe barrierat politike, pasi ishte Spanja ajo që atletës kosovare i bëri ftesë speciale, duke vlerësuar aftësi të kompletuar fal dy titujve të rëmbyer në këtë vend në vitin 2017. Geta arriti të dalë muaj mira në këtë garë, duke ngritur sërish flamurin kosovar në Madrid, ndërsa ajo tashmë zoton kartën e Elite Pro. Sipas Getës, ky trofej është mënyra më e mirë për të nisur vitin 2018, por çka thotë se ky është vetëm fillimi. Fillova me garën e parë në Elite Pro, që është, domethënë, jam një ndër shqiptarët e vetme që kam kartën Elite Pro, domethënë që klasifikona me profesionalistët dhe është një ndjenjë dhe një përgjegjësi shumë e madhe, domethënë ta përfaqësosh edhe shtetin edhe vetveten si një kampione botërore dhe patjetër që duna me mbajt, domethënë titullin, duna me shkuar përgatitje maksimalisht që më kthy përsëri, domethënë me atë imazhin e mirë që kam fituar si te fansat, si te juria, si të të gjitha atletet të cilat, dhe me thënë, jam simbol i wellnessit në botë dhe pretendoj edhe që vitin 2018 të sfidoj dhe në fund gjitha garat. Gara e radhës Elite Pro mbahet në Portugali, ku Geta i ka synimet e qarta, vetë se shpreson të mos ketë problemin me vizë. Të gjithë atletet, momentin që e fitojnë garën, me ndojnë që shumë dalë me hongër me një unë se kam atë problem, unë e normal që me njerë me ndoj për garën e radhës edhe tani po pregaditem për garën tjetër që është në Portugali. Pak probleme kam me vizë, po pretendoj që ta marrë vizën dhe të shkoj dhe atje të sfidoj dhe ta marrë dhe një kupë. Kampionja botërore thekson disa nga kushtet për një fizik të mirë dhe jetë shëndetshme. Përveç dukjes e mirë, shumica ende nuk e vlerësojnë pjesën psiqike, pjesën mentale që fitnesi i lirëm psiqikisht, mentalisht, prej gjitha punëve që kanë rutinore të punës në profesionale, të punës të shtëpive, të punës stresit, komunikacionit, gjitha gjërave që neve na rrethojnë, dhe me thanë që i kena pjesë rutinore, është një moment, është një orë ku munden të arktohen si në fitness, si në ndonjë aktivitet sportiv, si në fitness jam, si në get jam. Gara Elite Pro Portugalia do të mbahet me 8 dhe 10 qershor në Portugali. Kjo garë shërben për ranglistën botërore, që dëshmon për pjesëmarrjen e garuesve në kompeticione të ndryshme. Ndërsa, në fund shpallet më i miri i vitit, ku Geta synon të triumfojë.